9:38 minuta është ora eksakte në këtë moment, ja u theksoj që ta kuptoni që jemi duke bërë një program live dhe jemi duke gatuar live. E them këtë sepse nuk është aq e thjeshtë të gatuash live, por ne e bëjmë. Dhe pik. Ndërkohë që jemi duke realizuar dy receta fantastike, receta e parë ka përfunduar dhe është plot shije dhe plot e përplot fitoelement të cilët na bëjnë mirë për shëndetin, por mbi të gjitha është një sallat EQUOS. Pse? Sepse për EQUOS-in po flasim ditën e sotme, sepse nga kuzhinën e EQUOS-it e kemi marrë, kemi çmonduar këtu bashkë me shef Fatjonin dhe EQUOS hapet me datën zyrtarisht pra, me datën 1 me 1 gusht, këndo ka dhe Albani, më than, jo unë. Unë nuk di të këndoj, fatkeqësisht. Ti do jesh i ftuar. E unë do jemi ftuar, thjesht do të dëgjoj. Alban Skënderaj, patjetër pa do ketë organizime të jashtëzakonshme. E thashë edhe më përpara, shuqyr që më në fund, kemi një vend në Tiranë, jo shumë larg, në Mullet, që mund të kalojmë kohë të mirë, sidomos ne që jemi familjarë, se të rinjt, ja fusin nga dërmiu e ku dihun nga të gjërat këshu, dërsa ne familjarët të shkret ngelemi këtu dhe që do bëjmë, ja, u hapë më në fund dhe kemi alternativën. Tani, shefi ynë i dashur, do bëj një gjë me ato gjët atje, që është vërtet shumë e veçantë. Çfarë do bëjmë? Ka shumë ingredient. Ka shumë përbërës, vërtet. Ka shumë, shumë përbërës. Do fillim me brumin. Pse, çfarë do bëjmë? Do fillim me brumin e burgerit. Do bëjmë burgerin? Po. Nuk do japim 100% recetën, 70%. Tani, një ndirja u bëra, pra ju dham 100% salatës. Burgerit, tani, se janë me patenta, këto nuk kam që bëjmë. Që fillim me pjesën e brumit. E brumit. Ndërkohë që bën brumin, a t'i hap disa prej përbërësve, 70%-in. Po ma din njerëzit për ndera ashtu siç duhet. Po tjetër. Japim 70%-in e produkteve, të cilat do ju duhet. Edhe muin, 300 ml. Po. Nero, çfarë janë? Nero di sepjem. Ah. Është një që e menduam për sot. Ah, do lug, ke lug. Jo, s'ka problem. S'ka problem, okay. Prandaj mora edhe undorizat. E zeza e paske marrë që të përshtatet, do më thënë. Po, fix. Nero di sepja. Në më duhet po, telin, ta përzi. Qa do? Telin. Telin, e ke? Pa. Okej, okay, atë kështë. Sa që ke në... Të bëjmë shkryrën. Po. Që ke shumë njërë, shumë shkryrën në këshu në gatim. Je që ava ka ba... Jam shumë i vrullë shumë, po këtu e ka marrë qikme që... Shumë i rëke përë. E, po gjitha këto këtu? Të gjitha këto të i ketë këj burgeri? Po. Wow. Do shtoj mielin. Mielin tani. Qa është kjo? Mascarpone? Po. Okej. Okay. Një gjithë do më të regosht i mua, po kam përshtypjen. Kam përshtypjen, se tani filloj edhe unë bluaj, që sekreti do jetë të qoftja. Jo? Do shikojmë. Mirë. Hedhi majan. Okej. Okay. 5 gram maja. Krip. Dhe më pak po, me kripën dhe me kripën. Po, pa tjetër. Ta e dhonë. Jepi, i se bëna kështu. A më se s'ka gjë? E të bëndë dorën pisë. Të bëndë dorën i zi. Pëse më të bëndë? Se dhe ishtë dorën i zi, atë të mbërën. Okej. Okay. Të zëmë brumin edhe. Okej. Okay. Të më... Një sekundë. Të jetë kripën ti me të Himalaja, ve. Do edhe një gjë ti me të kësaj studije. Voilà. Iku. Ja, kriporja ime, e dashur. Mi ka marrë gjitha, i ka sjellë gjitha vetë. Nuk e di të po thënë. Mjell prapë? Kishim 300 ml ujë. Po. Ta theksim dhe njerë. Po. 5 gram maja. Po. 5 gram kri, 5 gram... Nero disepje? Nero disepje kanë qenë 8 gram. 8, o? Oh? Okay. 8 gram. Dhe fillim me... Brumin. Brumin. Tani, ne do ju të regojmë se si bëhet brumin. I burgerit EQUOS. Tani, qëfar do përmbaj, me që kemi në ekran, unë po i përmënd, ato qëfar kemi në ekran, qofte vici, shnicëll pule që ka punuar, praktikisht është shnicëli, gjathë qedar për gjitha ta që nuk e din, është aji në gjithë verdhë, po. Duhet lakëre kuqe, qepe kuqe, kastrave së tushi, salat iceberg, patate dhe salcë barbecue. Të tjerat... Dhe salcën barbecue është një kombinim që unë kam bërë, kam parë përgatitur, okay. Ketchup, mustard, oyster sauce, paprika, dhe është gati. Okej. Okay. Po e kuptoni dalë nga dalë dhe ju vetë se ku janë sekretet, ku i ka futur sekretet, shefi. Abash. Atërë. Shumë interesante kjo, që del burger i zi, o? Po. Kjo duke u punuar, duke ardhë duke u punuar kjo në zijet, por...
Kjo do dhe sheqer, sheqeri i patë. E do sheqerin? Enzimin, po. Më ndimo me sheqerin. Pa tjetër. Ne për sheqer nuk vuaj. Sa do? Pak. Sa pak? Kaq? 5 gram do ajo, po unë nuk i kam beshuar, jam kështu live fare. Shumë mirë, shumë mirë. Ok, mbrojtje. Kaq, mjafton. Sa kohë lihet për të ardhur? Në kushtet që kemi atje në punë, nuk është se do kohë shumë të madhe për efekt të gjithë aparaturave që ne kemi. Normale. Teknologjia fundit, kështu që në kushtet shtëpie ky do diku te 4 deri në 6 orë. Pra i bie që përfundimin që ai të bëhet të bëhet me porët brenda klasike të vetat. Okay. Të vi dhe të bëhet të kërcen nga jashtë. Pra, do me thënë, nëse bëjmë kështu, i bie që rezultatin e recetës ta japi Mirela Milori në orën 8 darkës, nëse e vazhdojmë, por jo. Shiko tani, pse e them këtë? E them këtë sepse normalisht ne do procedojmë, jemi live dhe do procedojmë në mënyrë sa më praktike të mundur. Do thotë shefi, ka përgatitur më përpara, që mos bëjmë kështu sikur, wow, u shfaqën se nga erdhën, wow, u poqën. Jo, nuk nga premton koha. Nuk premton koha. Ne kemi nga ky moment, deri në fund të mbylljes së kësaj pjese, kemi 45 minuta, jo, më falë, 15 minuta, se 45 minuta janë bërë, kështu që për 15 minuta, do arrim do t'i bëjmë të tëra. Po, pa tjetër. Ok, ta largojnë pak këtë, që t'jetë bukur. Po, po në dhe të drasa. Të cjell tavën? Po, të nëse tavën për parë. Po, ja të kemi tavën. E mi është të punoj aty që më s'lëviste. Ok. Tja të bëjmë? Ja. Këtë ishte, kuj kam atë? Të ndimon kjo thua? Ta vendos pos? Ja s'ka gjë, okay. Se mbarova. Mbaroj, ok. Shumë e bukur. Shumë e veçan. Kuj kemë suar ti këtë gjën? Apo nuk nga e thua, nuk e thua. Që nke këshu, që nke... Që nke kasavort. Jo, janë disa gjëra që janë tonat. Ok, ok, mimi. Janë disa gjëra që janë tonat, dhe kemi marrë patenta për këto. Prandaj e thash në fillim, për të shakave të mia, për të atyre çfarë them unë, sigurisht ju e dini shumë mirë për çaka. Masën e brumit e presim në 100-120 gram. Ne s'kemi peshore këtu, po do improvizojmë, po. Do improvizojmë. Pas në shtëpi, shumë pak kanë peshore, me thënë të drejtën, kuzhine. Jo, njerëzit përgjithsisht nuk kanë. Është drejt. Është drejt. Ne jemi si në shtëpi këtu. Është drejt. Si në shtëpi, edhe çik EQUOS se ka çmontuar të gjitha. E ka sillë gjithë EQUOS-in këtu. Tavo. Atëherë. Këto duan të vinë duke ardhur forma rregullohet. Sa lihen për të ardhur zakonisht? Ajo 3 orësh. Ne në kusht të shtëpie do 4 deri në 6 orë. Okej. Në kusht të shtëpie. Zëre se sa gjë. Tani i luim pak me vaj ulliri. Vondin ku do t'i pjekim. Furën e kemi ndezur. Sa gratë të leon? 220 gratë. 220 gratë, shumë mirë. 220 gratë furën. Kësa i thonë të kesh ka shumë gjëra në kuzhinë edhe mos arrish të hasë të hash një gjë. Si do flasësh. Të patate të ta therë unë. A, e me ndumë që ta bëjmë patate furën. Shumë mirë. Mund t'jene edhe friturë, po. Mund t'jene edhe të skuqëra në të shërën. Po. Me gjitha të, ne zgjodhëm sot ta bëjmë furre, pse do thoni ju? Po sepse me thonë të drejtën janë më të shëndetshme. E duke qenë që edhe receta është goxha e shëndetshme me gjithë përbërësi që ka, është kalorike, normale, është burger, drejtë që të hajë, se ka ca receta për shembull, unë jam shumë tradicional në shije, që do të thotë, pizën në havajane për shembull, që është pizza havajane që është me ananas, unë nuk ka shanse të më japi njëri për ta ngrënë. Apo ku diun, disa eksperimentime në shije të cilat vërtet e thyen atë rregullin e një produkti. Ose burgeri, ku diun, me qofte patate je. Burgeri është burger, vladomish, kaq, po mos e ha më mirë. Është drejt, është drejt. Kështu që jo se kam parë, kam realisht, është çështje shijesh personale, po unë këto gjëra nuk i toleroj dot, më duken shumë të çuditshme. Jo, klasiku ai është. Klasik. Klasiku ai është. Më mirë mos e ha se sa të fillosh. Jo ka kalori, jo. Kjo e pizza dhe pasaj pizza hawajane me ananas, nuk e di domethënë. Dhe bukur është, a e dini që pizza hawajane nuk është fare nga Hawaii, është pikur në Kanada. Kjo është bukur. Ne kemi një variant, jo pizza hawajane, kemi një variant është e quajm Karaibe. Karaibe. Po Karaibe. Aty afër. Në fjalë që ka ananas, ka mango, ka mango, ka karkalec.
E pas kene rregulluar pak muhabetin me kakalecin. Dhe fundit fare që është që e kemi lidhur, kemi vendosur djath brie. Që është sipër mbas pjekjes, që kjo është ajo që jep gjithatë. Një sekond tani sa ndryshon muhabeti. Se brie ja jep. Në rregull. Tani po. Po prap se prap unë zgjedh Margaritën Allah, ose katërstinët, aku dion. Margaritën, kemi versionin Princess Margarita, që është me fjor dilate, për modërini, bërzilok, vaj urdhë është rigon, dhe e përvosh. Është variant i ri, dhe mjeli është mjel gjysë mashin të gajlë, nuk është mjeli bardhë. Është një variant për të provuar. Është nuk është me domate, se që është Margarita me... Normale, po. E kemi bërë, e kemi quajtur Princess Margarita me pomodorini, mozzarella fior di latte që hidhen gjysë pjekje e mbrapa, që të dalin topa topa jo të shkryr plotësisht. Kështu që kur të vish ta sugjeroj ta ecim, ecim, ecim se ku afrodrom. Tashi, kjo duhet vi, por ne për efekt kohe nuk do lëmë të vi. E fusim në furr dhe vazhdojmë procedurat me me brumin. Tani, Me çfarë do procedojmë? Më fal edhe një herë. Do fillojmë me qoftën e burgerit. Ah, qoftët. Po. Ndërkohë që unë mbaroj qoftën, do filloj edhe me shnicën njëkohësisht dhe do na dalë koha. Më kapi paniku mua tani. Do japim zjarr, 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 zjarr. Mish viçi. Viçi. I grir, sigurisht. I grir, po. Hedhim creepy pepper, më dimo. Po. Atëherë, piperin. Po. E mira e të mirave është që mishi viçi të jetë i grir dy herë. Me fjalë, mbasi është grirë, të rigrihet. Pse? E para një lidhet dhe e dyta është dhe kur e konsumon nuk ka fare pjesë kërce, pjesë... Është më i butë, okay. Është më i butë që ti do e provosh. Po, pa patir. Ti do e provosh. Se e diskuton ti muhabeti që unë do ta provoj? Asë nuk diskutohet kjo. Ok, që do duhet tjetër? Drasa, po? Kërim pak me danoz. Tani, kjo është nxehur. Është nxehur, po është gati. Po më shumë se ç'duhet, prit ta lëmë çik pushoj. Ndërkohë që pushon kjo rregullojmë, ha, vazhdojmë me brumin ndërkohë. Çash kjo? Majdanoz. Dhe bëj version të thjeshtë. Është. Shiko pak, kësaj i shtohet brenda djathra, erza të ndryshme etj. Për shembull, një faktor për shtuar është edhe mielli. Po ta grish dy herë dhe ne e bëjmë pa vezë, se ka shumë që e bëjnë me vezë, lidhjen e brumit është pa vezë. E grira dy herë dhe një shtim sasie të miellit këtë e lidh. Po zakonisht në receta dhe shtimi i kujt? Djathrave të tjerë, për shembull ai mund të ketë brenda mental, kuda, etj. Që del kur del ajo qoftja del e but. Unë po shkoja avash dhe... tek erzat. Sekretet zakonisht në kuzhinë janë tek erzat. Mbajni mend mirë këtë. Kjo na është ngrohur më shumë se ç'duhet, tani kjo ka nevojë të ftohet. Jo, mos simrak. Ka nevojë të ftohet. Soba. Do me thënë, ne kemi vendosur brumin, se unë duhet ta sjell tani në këto momente, ma dhe të sjell një pjatë. Brumin e kemi vendosur tek furra. Por, pa. Dy pika. Rezultati është këtu. Ja si del, burgeri, i zi. A është mas pjekjes? Ajo, sigurisht, pas ardhjes, gjitha proceset, 6 orësha që më thëti mua që mund t'i bëjmë në shpi, dhe më thënë, nuk ja... Me kushtë shpia? Po, nuk ja lam mundësin që ta prezanton të Mirela këtë, dhe e prezantuam vetë. E kemi para përgatitur, dhe është fantastik kështu bëhet. Po. Ky është rezultati. Brumit, pasaj përmbushjen. Më thuj. Ta shi fillem me mbushjen. Verti gane që të skuqim qoftën. Po, e vendosim këtu, po prit një sekundë, se kam një këshu se kjo më shngrohur shumë, dhe duke qënë se elektroshtëpijake që ne kemi marë të kuka.lë, kanë edhe sistemi sigurie. Po. Tani, ka që shngrohur shumë ajo pap, po rritë që të pushoj pak. Ok. Që të reaktivizohet pa diskutim. Dy, ta shi dhe fillim me qoftën, po. Dhe unë dhe fillim me shnicelin. Po. Në regull? I përzim, shnicelin që të i bëjmë? E mbarojmë shnicelin, ta shi mjell, vez, galet, shnicelin dhe hoqëm. Të marrë një tas? Po, thuj vezet. Përte, kam një tas diku këtu. Na mjafton ky? Po, mjafton. Okay. Thuj dyko gra vez. Dyko gra vez. Unë për i bëjk shumë me dorë, forman... Ja, shumë mirë.
Pse u thye kështu kjo? Okej. Ska vë. Vetëm dy? Pa. Vetëm dy. Fillon rifi ti. Dy kokrades. Po vesh kokrades? Të duhet hedh? Rifi creepy pear. Creepy pear. Po. Edhe rifi. Piperi. Kripa. Pira popullorëshe me pirun? Jepi. Kripa. Piperi. Majem i piru. Dhe? Dy kokravez. Schnitzeli, që do t'jetë Gjerman kam për shtypjen, unë? Po. Nga fjala schnitzel. Aha. Unë jam ka. Hajde se më dole nga plani, me dilti. Unë të lëviz, ti vazhdo. Do i lyesh këtu ti? Po. Dhe ku do i vendosim? Tu? Po, galetën, ma fër galetën. Po, galeta. Kjo është gati. Vetëm montimin kemi të shimë. Kemi të tavën e vogël. Aha. Më ndimo dhe mua të shimë e këtë furën. Qëfar do me furën? Të shnitësin do e kalim në furën, nuk do bëjmë të skuqër, po, për 2-3 minuta është gati. Oke, okay. Për 2 minuta, oke, okay, shumë. Po, iku, të shimë do bëjmë montimin. Tani bëjmë montimin. Direkt. Edhe me patatet? Jemi gati. Bëhet nami nëse mungon një patate? Ja. Kontrolloj që këtë. Na jep një dhe njëherë grafikën një lutem. Se të qarësot pak zëri. Se në ngeci patatja. Atëherë, ja të kështë grafika, ku keni të shfaqur për bërësit e burgerit EQUOS. Për të realizuar ju nevojitë qofte viqi, shnitzel pule, djath qedar, lakër e kuqe, qep e kuqe, kastrave sushi, salat iceberg, patate dhe salc barbecue. Po një sekund tani. Më ti më sleviz, unë të mbaroj. Jo, vazhdo. Unë po shof qoftet. Ti kisha kaluar në furrë. Qofte sepse kjo nuk poftohet. E duke qenë se s'poftohet kjo. Ja për italos. Ma lërë mëme. Të zëtë zinë e ka. E ka, e ka. E ka. Në duke qenë se s'poftohet në koma të mo. Janë produkte të cilat... E ka marrë dhe pak? E pak farë. Do, dhe pak. Shumë mirë. Tani, të dje, salatë kush më kalojë të në cëtë? Gjithë këtë salatë ka shtë bukur. E ka shtë mirë. Pa, ato elementet, ku do i fuzim nga? Ato janë elementet që dhe kishim për një pjesë për krepat, edhe dhe mbushja e kësajt. Ah, okej. Okay. Është mbushja e burgerit, qedari, qepa, ajo, lakra, qepa kuqe, kastraveci turshi, ja do ja frejmë të dhe shqit gjitha. Okej. Okay. Jemi vetëm afër montimit. Afër montimit? Pa. Tani, nëse nuk ka lëshë kjo soba në balt? Ja, nuk e besoj. Dhe ta fusim në furë atër? Pa. Sepse kjo është me sa duket të shngrohur më shumë se ç'duhet. Dhe prandaj. A mund t'i marrim i 2-3 minutë më tutje të ftuarve të mi? Mund t'i marrim, besoj. Se nuk është, nuk prish punë. E Glendi pret. Dhe Glendi ka gjëra fantastike për të na thënë, ne kishim dje për ta bërë, po duke qenë se ne i dham linjën parlamentit, zhvillimeve të parlamentit, pa diskutim pastaj, ne do ta japim sot. I rithirëm edhe njërë të ftuarit. As një minutë është gati. As një minutë, e futëm në furë, shumë mirë. Po. Mos kime rak. Dhe vendosim në furë për ta realizuar. Ha, shprehu lirëshëm. Pjesa poshtë sos barbeky. Salc barbeky. Po. Jo, unë do kaloj këtej, se unë vetëm të pengoj. Do ri këtej. Vendosim djathin që darë që të shkri të qoftja. Aha. Dhe? Presim pak. Po, sa të shkri. Kjo është ndezur, ë? Është, po jo, nuk po më kam një problem me këtë. Kështu që sa ta rregullojmë do të kalojë pak në publicitet, nëse është e mundur, sepse kjo më pengon pak për të përfunduar recetën. Shkojmë reklamë, është gjysmë gati, është gjysmë gati, e bërë. Është gati, është gjysmë si pse, okay. Është një gjë krejt normale që mund të ndodhë në transmetim drejt për drejt, nuk ka asgjë. Ne shkojmë publicitet dhe më njëherë rikthehemi për të përfunduar këtë burger. Fantastik. Ju betohen për këtë. Pse të thoni ju betohen?
Po se I provoj pra gjëratun për para, ditë kërë muhabet, kështu që shkojmë reklamar I këtemi pas pak. Publiciteti? Qikodari, kësa I thonë më revelat fus prezentuese si publicitet mes të emisionit se jahet? Jemi gati. Po, me shpejtësinë e erës. Po. Po, të ndihmojmë ty me këtë? Jo, s'ka problem, nuk ka problem. Shniceli është gati. Po. Vendosim shnicën në fillim, pasi kemi bërë bukën me sos barbeky, lakër e kuqe. Vendosim qoftën dhe djathin në çedar. Vendosim qepën e kuqe. Ku kam shpatën, thikën e madhe. Ku, ha? Ja, ku është. Kjo është bomba. Guxoni dhe afroni. Ka që kisha, mbyllën I deri në regjis, po s'kaloj një këtej? Kjo është bomba e radhës. Ua, saj një. Kjo është burger jon. Kjo është nuk e ditë më. EQUOS burger, dhe në fund farë është, masi ta kisha vëndë në pjata që mos ta lëviz. Okej, okay, shumë mirë. Montoja ashtu si duhet. Po I legjon të reagimet të ndërko. Ti nga stafi. Kjo është EQUOS burger. Prezantuar si du të hajka, po shtive live, apo jo? Mua nami që më ka dalë që më ka dalë që unë ushqehem gjatë transmetimit. Ja da në këto. Ma prish këpto, prish këpto. Stresat vinë një nga një, është... Nga një? është, në fjallë, mish pule, mish vici, sos barbeky, lagër e kuqe, qep, rukola, bukën që s'që bëm, patatet e furës, janë edhe frite, por dhe të furës, e mendum që është me ushqyeshme, kjo pjesa e furës, dhe sosin kush do më shumë, sos se që duhet. Kjo është EQUOS burger. Dhe ta mendosh që duhet bëjdu intervjisa të rejonë. Du t'ja ndroj vendin sa kuzhinë, nësë realisht du t'ale në fund që të ulem, marroj emisionin, të ulem edhe t'hat amam, se është të vërtet shumë e vështirë. Qiko, falemderit shumë që ishe sot program, këna I si e madhe, të lumshin duart. Realisht kemi bërë dy receta cilat janë fantastike që unë besoj duke filluar nga data 1 gusht të gjithë do I kërkojnë tek EQUOS, sepse përveç se du t'vin atje për të argëtuar e për të kaluar kohë të mirë, familjare dhe jo vetëm, gjanë, nëse më duket vitja se kur jam kështu demode kur them familjare, shkoni dhe çiftet, ëh, nuk fot njëri, nuk është se ju pengojnë për të futur, po. Është zona VIP. Është ja, e shikon domethënë, I kanë pak e veçuar, po është dhe zona VIP. I kanë menduar të tëra, comfort zone. Comfort zone. Është zona e të rinjve, por gjithsesi, një burger I till, I cili është fantastik, shumë I veçantë, realisht, besoj që do jetë një ndër elementët më të kërkuar në kuzhinën tuaj. Faleminderit shumë. Kënaqësi e madhe. Kënaqësi, kënaqësi dhe mua. Me një... I falenderoj juve. Absolutisht. Është nder dhe kënaqësi të kemi shefat mirë që gatuajnë mirë. Me datën 1 të gjithë tek EQUOS në Mullet. Pse? Se bëhet nami. Më në fund kemi një resort I cili është I denjë për resorte dhe konkurron denjësisht me resorte të cilat ne hypim avionit e shkojmë në Turqi e vuajmë e ku dijon se ç'ndodh tashmë, thjesht Mullet e keni dhe është super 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 vonë. Faleminderit shumë. Merci. Tani do shkojmë vërtet në publicitet. E më pas do rikthehemi sepse siç u thash edhe pak më parë, ditën e djeshme, pra do bësh një intervista bashkë me Eglentin edhe sigurisht do flasim pastaj edhe për pensionet të gjithë ata që kanë punuar në Itali, por duke qenë se ja dham linjën informacionit për shkak të vendimeve të marra nga parlamenti, sigurisht e klientin e kemi sjell prap sot, e sigurisht edhe tëftuarin e fundit sërish këtu në këtë studio. Kështu që vazhdoni, qëndroni me ne. Kthehemi pas pak.